Jemi në studio live në këtë transmitim të drejt për drejt, do flasim këto momente për një lajm të fundit, do shkojmë në Berat, kemi kolegen Mimoza Sinanaj, e cila do të na raportoj në lidhje me gjetjen e një kafke, ku dyshohet që mund të jetë vendojnë personi i cili mund të jetë i ekzekutuar ose jo, por për më shumë kam kolegen Sinanaj. Moza, të përshëndes, jemi drejt për së drejti, çfarë mund të themi në lidhje me këtë zbulim dhe ku ndodhesh? Për shëndetjen, aktualisht ndodhem në varezat e Burdulliasit, të cilat janë në hyrje të Beratit, ku nga punëtorët e kësaj vareze është gjendur një kafkë. Sipas burimeve, i kemi jo zyrtare të konfirmuara, do të thënë në mënyrë të brëndshme, nga vetë ne duke pyetur dhe sa punëtorët që punojnë këtu, por që nuk duan të të shprehen para kamrave, pasi të që jetë praktike që e kanë gjetur dhe brenda saj këtë kaf, që mendohet mund të jetë edhe kaf e një gruaje, si pas plogve që janë të dekompozuara dhe komplet kaf, që mendohet mund të jetë edhe kaf e një koligjore, ku do të bën ekzaminimi i ADN-s, dhe ku që përket që o kaf, është, do me të në ndonjë njeriu që është ekzekutuar, që anë që ka gjinia, me gjithë e dysho që është femur, por nuk djetë ende, do me të me saktësi, se ku që përket që o kaf, por dite që mund të, do me të në kjo, të ketë pasur e dhe, dhe disa pjesë saj duke dhe shenja djegjeje. Por ende nuk është konfirmuar se çfarë është dhe kujt i përket, domethënë saktësisht, që do përcaktohet vetëm nga ADN-ja dhe nga ekspertiza që do bëhet mjekologjore në institucionin për katër. Mirëmoza, të falenderoj për këto detaje, nëse do kesh të reja, do lidhemi përsëri bashkë për t'ia përcjellë më pas edhe publikut. Faleminderit.